ishte një plan i cili propozonte një pagesë 37 euro për ton. Ndërkohë që çën fillim qyteti do paguante 34.6 milion euro kompanisë. Ndërkohë sot realiteti është krejt ndryshe. Ne jo vetëm që nuk e paguajmë këto 34.6 milion euro, por ne në vend që të paguajmë 37, ne paguajmë fakt 29 euro për ton. E kemi 30% më të ulës se çmimi që kishte përgatitur Lulzim Basha. Kjo është deklarata e bërë nga kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj 4 vjet më parë, ku duke ju referuar studimit të IFC-i, dilte në mbrojtje skemës për ndërtimin e inceneratorit në Sharr, pasi sipas tij kishte kosto më të ulta. Këtyre deklaratave të Erjon Veliajt ju përgjigj antari i kryesisë së Partisë Demokratike Belind Kolliçi, i cili publikoi studimin e IFC. Sipas tij, Erjon Veliaj ka fshehur qëllimisht shërbime që do të ofroheshin për koston prej 38 eurosh për ton që parashikonte studimi kryer nga Banka Botërore për Pastrimin e Tiranës. Erjon Veliaj publikisht i është referuar shpesh këtij studimi duke konfirmuar se kosto e parashikuar për trajtimin e mbetjeve ishte 38 euro për ton, por duke fshehur qëllimisht çfarë do të mbulonin këto kosto. Kosto 38 euro për ton që ka vlerësuar IFC përfshinte jo vetëm trajtimin e mbetjeve, por të gjithë procesin e trajtimit, duke filluar nga pastrimi i rrugëve, mbledhja e mbetjeve, transporti, depozitimi e në fund trajtimi i tyre. Kolliçi shtoi se Erjon Veliaj ka shtuar kostot duke i quar në 101 euro për ton për të gjitha proceset e administrimit të mbetjeve në Tiranë, nga 38 euro që parashikonte IFC në studim, të cilin antari i kryesisë së PD ja ka dorëzuar dhe hetuesve të SPAK. Sot Bashkia Tiranë, ndryshe nga sa mashtron publikisht Erjon Veliaj, paguan 29 euro për ton për depozitimin dhe trajtimin e mbetjeve në landfillin e Sharrës dhe 16.7 milion euro për pastrimin e rrugëve dhe mbledhjen e mbetjeve, të cilat që nga viti 2014 i paguen një tjetër monopoli Eko Tiranës. E nëse do të bënim një matematik të thjesht, kosto e pastrimit dhe mbledhjes së mbetjeve do të ishte 66.8 euro për ton me TVSH, duke quar koston e trajtimit të mbetjeve për të gjithë zinxhirin nga 38 euro për ton që propozonte IFC-ja në 101.6 euro për ton me TVSH. Në përfundim të deklaratës së tij, Belind Kolliçi u bëri thirrje qytetarëve të Tiranës të marrin pjesë në protestën para bashkisë që do të mbahet ditën e premte në datë 21 qershor në orën 11.